gretare. Cili doqin kujton këtë betej, ishte Edi Droga, Edi Rama, që do të deklaronte se ditën që u nis për Itali, për në Burg, se zëri ti ishte i falsifikuar, dhe se unë kam të dhanat sigurta për këte. Në një kohë që në 24 orë nuk ekziston laborator mbi tokë që të mund të garantoj se i kujt është zëri. Dhe vërteta është, pregatiten për këtë një kriminal ordiner, e paguën për dënimin që do bënte, 100.000 euro për vit burgu, dhe deklaroi se zëri ishte i tij. Por laboratori në Londër përjashtoi në kategorike se zëri ishte i tij. Deklaroi se zëri ngjasonte plotësisht me zërin e babales dhe Geron Xhafës. Të dashur miq, me gjithë këtë, me gjithë të shërbim, sot, në vend të një dekorate, për shërbimet që i bëri vendit, ai është në qelit e burgut Fier, për një vepër penale që se ka kryer kurrë, për një akt kriminal që s'ka kryer kurrë, nga një drejtësi kriminale që instaloi në Shqipëri Edi Rama. Me George Sorosin dhe mafjen e tij ndërkombëtare. Me këtë drejtësi për të cilën mos harroni kur, për herë të parë në historinë e një vendi, ish ambasadori Donald Lu protestonte me megafon para parlamentit me të pagurit e George Sorosit kundër opozitës për të votuar ligjet e saj. Po tjetër, ftoj çdo qytetar të pyes, cila është vepra penale, cila është akuza për ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit, Ilir Meta, që bandit, kriminel, e rëmbyen, i zulpusi, e zvaritën, e goditën në mes të rrugës pa gjithë shqiptarve, vetëm e vetëm se krye bandit i vendit, krye krimineli, do të marrë me çdo kusht mandatin e katërt të mbrohet nga krimet e mëdha që ka kryer. Të dashur miq, pyeteni veten, gjeni akuzën mbi të cilën u zvarrit Ilir Meta, për të cilën ju zuprit, u godit nga narkobandit për uniformë,
ajo se ekziston askund. Se ekziston asnjë dokument. Sepse ajo është dënuar për verbri dhe urrëtie politike. Ajo është ndryrë, është burgosur pas një vepër penale, si në asnjë vend tjetër të botës, përveç Shqipërinë. Nga Alen Bragët, Leticia Jones e George Sosit në Tiranë, nga kjo fare poshtër e shpifur njerëzore, që s'ka ligjë as kushtetutë, nga këta mjeranë si Altin Dumani, mercenar, që mburë i koridoreve se jam prokurori Amerikan. Amerikan po je i George Soros të horë. O lumë.